për të folur me gjuhën e të vërtetës, për bën pa asnjë dyshim krim. Krim, është kriminal të nxisësh panik me gënjeshtra, të nxisësh dëshpërim me sajesa, me fabrikime. Dhe është shpreha më kuptimplot e dëshpërimit të të humburve. Janë të humbur, të marë fund, dhe prandaj nuk qenë do të rrugë se si të dalin nga qorsokaku ku kanë futur vetën e tyre, si kemi futur ne, nuk i ka futur populli, nuk i keni futur ju, pa dyshim, janë futur vetë në atë qorsokak. Një qetë karagjozësh, ku njëri thotë, ma jep një mua se ndaloj unë zinxhirin e infekcionin, tjetra dele dhe thot shkoni në përkisha xhamia se s'ka Covid. E tjetri del nga ana tjetër edhe thot sa medalje do shpërndahen sot për të vdekurit. Pa folur për atë të pakallurin e pusetës lalëzit atje.